Nuk arriti të gjej dashurin në program e digjen dashurin jashtë, zbulohet vajza bukuroshe që I ka marrë zemrën ish konkurentit. Edi është një nga konkurentët më të përfolur të këti edicioni, ish konkurenti që pas dalje së paru këthyen në program edhe njëherë dhe nuk arriti sërish të gjej asnjë vajzë, por kjo duket se ka ndodhur jashtë. Është zbuluar vajza që I ka marrë zemrën Edit dhe quhet Fiona. Lidhja e tyre konfirmohet edhe në komente romantike të këmbyra me njëri tjetrin në rrjetet sociale kohët e fundit. Forever our baby, ka komentuar ndërko Fiona ja ka kthyer ati sigurisht komentin. Thank you.